Përshëndetje. Unë quhem Nuria Derveli, ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj në këtë tavolinë të rrumbullakët. Jam koordinatore lëvizjes Shqipëria Re. Lëvizja Shqipëria Re vijon në tryezat e rrumbullakëve në të gjithë qytetet e Shqipërisë. Si në jug, ashtu dhe në veri, përmendim këtu qytetin e Shkodrës, Lezhës, Burrelit, Kuksit, Lushnje, Berat, Korçë, Ersek dhe sot jemi në qytetin e Përmetit për të biseduar rreth disa problematikave kryesore që hasim në ditët e sotme, siç janë temat arsimi, punësimi dhe shërbime sociale, me perspektivë për vitin 2012-2021. Ne ftojmë të gjithë pjesëmarrësit të bisedojnë për problematikat e lartë përmendura, siç ishin arsimi, punësimi dhe shërbime sociale në vend. Të jep një ide dhe mendimet tuaja se çfarë mendoni, çfarë sugjeroni që është më e mira për rreth këtyre problematikave. Për sa i përket maturës shtetërore, domethënë të drejtën nga ky sistem nuk është se do lëmdhesh të kënaqur, për sa i përket qytetit tonë, nuk e di për qytetet e tjera, për arsye se u bën shumë ndryshime, shumë allokacje tek studentët, shumë gjëra të reja dhe nuk është se kishim aq informacion të turr. Domethënë ne kërkonim hapësirë për të informuar dhe nuk është se kishim aq informim, sepse çdo muaj, në një periudhë kohë të caktuar vinte gjithmonë informacion i ri dhe kthej e përmbys informacioni i vjetër që na ishte dhënë më përpara. Për sa i përket për rregullat, gjatë zhvillimit të provimeve të maturës shtetërore, siç ka qenë gjithmonë, nuk ka patur shqetësime. Por vetëm se, edhe për sa i përket vështirësisë, nivelit të vështirësisë të provimet mesatar ose më i lartë, varet nga viti në vit si hartojnë testet. Po në përgjithësi vetëm ky sistem i ri na ka mërzitur, se të na ka shqetësuar pak a shumë. Mendoj se qyteti Përmetit është i vogël edhe mbase nuk mund të ketë domethënë të njëjtin shërbim social si në vendet e tjera më të mëdha. Ka një shërbim social jo donë se shumë të kënaqur për të gjithë njerëzit që janë domethënë të kënaqur. Tjetër mund të flas dhe për shkollën, domethënë për arsimin. Mendoj se ky arsim siç ka dhe shoqja më parë është domethënë pak sa është tepër i allokatur edhe programet kanë ndryshuar shumë domethënë nga viti në vit. Duke menduar edhe tekstet arsimore kanë qenë edhe domethënë në vitin e 4 kanë ndryshuar dhe kanë qenë në një nivel më të lartë nga dy vitet e para që kemi studiuar ne dhe ka pasur një shtim domethënë më të ngarkuar të teksteve. Tjetër mund të flas për zhvillimin e provimeve, kanë qenë domethënë në rregull. Domethënë nxënësit kanë arritur të bëjnë ato që kanë mundur të bëjnë vetë me forcat e tyre. Qyteti tonë Përmeti domethënë nuk afron fare mundësi për të punë kështu mundësi punësimi, kështu që dhe neve domethënë pretendojmë për të shkuar në vende të tjera jashtë Përmetit, që të kemi për një të ardhmen tonë më të mirë, domethënë nuk e mendojmë të ardhmen tonë në Përmet. Nuk ofron. Duhet të ketë më shumë vende pune, më shumë të ardhura. Ai përket arsimit në Përmet, gjimnazi Sami Frashëri ka pasur shumë nxënës, se me nivel shumë të lartë, se për sa i përket ndryshimit të arsimit 9 vjeçare dhe 3 vjet gjimnaz, unë besoj se këto janë shumë gjëra të ngatruar. Mund të flas për më shumë për çështjen e punës në Përmet, që është shumë krizë, do thosha. Duhet ulur korrupsioni mes sa këta fare, sepse po edhe diçka në një institucion apo në një vend kështu nuk mund çash dot, si them. E vërtetë, kjo është të gjitha, s'ka arsye tjetër. Se me aftësitë tua, qoftë edhe nëse ke mbaruar një shkollë pa dhënë lek, pa ashtu nuk mund ta marrësh dot. Le të jesh i aftë sa duash. Kjo është të gjitha. Domethënë, më saktë fare duhet të zgjidhen njerëz të saktë që bëjnë punën e saktë. Se në qofë se vjen një investitor dhe unë ka mundësi të punësojmë, dhe aji që është i pa punë, dhe aji që përshë mund s'ka një shkollë, s'ka një ashtu, mund të këtë një zanate, kupton, ka mundësi të punësojmë. Po të do të apë për shtetë lokal që të sili firmat, që të apë të vëndi punës, me pak fjallë. Turizmi malor, një është perfekt në qofë se do kishte fondacionit, mund të bësh ke bredin e autovës, park komtar që është pasuri komtare dhe i gjeralë. Që shumë pak e kanë, ke mund të them ujra termale. Qyteti Përmetit është një qytet i lënë pas dore prej korsh.
po themi që me kohën e demokracisë deri më sot përmeti në vend të eci bën mbrapa. Në aspektet punësimit shumë dobët, pjesa më e madhe e përmetarëve jetojnë me emigracion. Në pakicë vogla marr bisedat e tyre me vështirësi, me pak investime që ka, mundohen të mbijetojnë me pak fjalë. Mu kushdo mund ta marr një iniciativë të hap një biznes, si ta mendoj ai që krijoj diçka. Dhe po infrastruktura këtu është kryesorja. Këtu është një xhep që është lënë pas dore. Edhe tani do të vinë njerëz të Kastelit përmet për të ecur ose për të patur një lloj mundësie për të ecur. Kurse këtu infrastruktura është e mbaruar. Ato pak mundësira që janë kanë kapur 5 njerëz që kanë pasur mundësi më të mëdhaje. Po, ka mundësi të thotë një. Tani ata kanë qenë më përpara, janë më të zot, më kanë ecur kështu. Po. Kurse mundësit këtu për të hapur një biznes janë shumë të vështira, domun që të fillosh, domun shoja sa ta fillosh këtu do të vijë tjetër, do të rrojë, do të thotë licencë, do të thotë taksa, do të thotë në muaj një, pastaj të marrësh ti. Është çike gabuar ajo. Tjetër duhet ndihmuar një herë, të eci, të nxjerr për veten time një herë, të shkojë ai që unë nxjerr lek, që t'i japë edhe shtetit ose ti. Nuk kemi kundërshtim ato që unë të marr për veten time, po t'i japë shtetit, nuk diskutohet, po kur s'kam për veten time, s'kam ç't'i jap shtetit, kështu që detyrohem ta mbyll. Shumica kështu kanë bërë. Një shumicë e madhe. Dhe ngrej një problem tek arsimi. Shkollat në rrethin e përmet nuk kanë laboratore. Janë laboratore që në kome i gjallë. Që edhe sot profesori kur vetet për të shpjeguar rëndën e kimis, s'ka se që i shpjeguar në zënsit, sepse nuk ka mjetët e dura. E dyta, në infrastruktura e rrugës, në rrethin e përmetit rrugët janë cop-cop. Rrugët në për fshatra janë të pa regulara. Akoma disa fshatra janë pa rrugë. Eti me kafsh nga dore nga 3 orë. Qa të bëjnë njëzit? Dalim për fushata, hajde njëri, hajde tjetëri, s'marim as i gjë. Vem në një institucion që kërkojmë dim, as njëri se e më dim. Vem në spital, vem në infermeria të kërkojmë 2.000 lekë. Nas gjilpëra, së rrumë as i gjë. E për këtu, sapi i përket qytetit të përmetit, unë doja të thosha që këtu shumë problem është punësia. Nuk di ku të përplaset ose ku të vesh për të gjetur një vend pune. Dhe përsa i përket spitalit që po fliste shoku, spitalin në qytetin e përmetit është një godin shumë e madhë, për që nuk gjenta se edhe një doktor brendan. Edhe në qovë se të bën një shërbim ose këshu, duhet, në pa tjetër duhet të keshë lekun, se nuk të ndimojnë dhe. Këtu në përmet, shikoj problemet në ndryshme, si në punësim, spital, shërbime këto, në këto rrugët, shërbime tjera, po që duhet një përqendrim më shumë në përgjera. Në punësim, gjatë zgjedhjeve, bëjmë premtime, dhe në momentet që janë kafiduar atë pushtet, zhgënjesh, sepse premtojnë dhe nuk imbajnë do atë fjallë që të vetë. Përsa i përket spitaleve, ke nevoj për diçka, shkon spital, mund të gjesh doktora atje, mund t'i tregosh për qa ke nevoj, qa problemi ke, fillon talet. Nga janë dhe këte, pjetë për gjera pa lidhje, nuk shikon në gjen që duhet bërë funën e tje. Që gjera të tje, dhe edhe rrugët nuk janë ashtë mirë, nuk janë gjendje të mamë, sidomos fshatrat nuk ka një rrugë jo ashtë mirë, kanë të shpërdëruar fare, përdor komuna për gjera për interesin e vetë, fundacionet vinë, nuk janë kryer, kështu që jetojmë primitivë. Unë ju falenderoj të gjithë këto ide dhe mendime, sugjerime nga ju të gjithë, do i përmbledhim në një platformë politike të Lëvizjes Shqipëria e Re dhe do i përcjellim këto të gjitha në institucionet përkatëse. Falenderoj të gjithëve.